Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma me njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Të ndëruar shikues, ju përshëndesmi kudo që jeni. Jemi me emisionin tonë Lirat e Folklorit në televizionin Festina. Kësaj radhe jemi në Has. Jemi në Hasin tradicional, bujar, kombëtar, me gjitha të mira që i ka dhënë Zoti. Me uda, me bujari, me trimni. Po pse jo në veçanti edhe me ilahi të dallume, ilahi të çështjes kombëtare, po edhe fetare. Faleminderit shumë. Jemi në odën e Ibrahim Gjugjajt, me djemët, Ramadanin dhe Haxhijen. Mirë se ju gjetëm në odën e ju, Shef Bedri. Mirë se ju gjetëm. Mirë se dhe. Mirë se jarë. Faleminderit shumë. Mirë se keni jarë. Faleminderit shumë. E pej Allahet, ne thonë, pej Allahet e babalarë shneta u manë. Amen. Tanëve ishala. Me të mira gjithë mund. Amen ishala. Këjde. Faleminderit shumë. Para se me fillu bisedën, që sigurisht sante do të kemë qka të ndëgjojmë e shikus tonë, mës të harrojmë në ndihmonë sa do kudo pak për emisionet tona një dashamiri folklorit, Bajram Aslanaj nga fshati Pozhar i Deçanit, i cili me kompaninë e tina Balkan Food, eksporton gjana ushqimore për në përëndim, dhe gjithëherë kam thonë e siel aromën e vendingjes gurbeqarve tonë. Bajram, falimderit shumë, Balkan Food, gjithëherë i mrekullu shumë, falimderit shumë. Edhe do të them diçka tjetër, këtu pastaj do të zhvillojmë bised, një bised sigurisht me fryte. Od me zonë Lipovec, për mikpritje dhe muhabet, od bujare në hastet Gjakoves, është kjo oda Ibrahim Gjugjës. Oda Ibrahim Gjugjës. Si në dimen, si në verë, oda ti është gjithmonë qelë. Musafirët si valdeti, shtrohen sofrat, shtrohet muabeti. Burat meqëm dhe komtarë, për atë dhe dhe fetarë, për kuvend dhe për besë, kundra në mikut ishte qëndresë. Si për darsma dhe mledhi, këndoj konga dhe ilahi,
me Sharkin dhe Fqifteli, Vllazni Gjugjaj, me Shoqni. Prej të parve, Amanet, Ud Bujare, Den Babaden. Brajm Gjugjaj i Lipovecit i ruin traditat të bit nipat brez pas brezi. Faleminderit. Faleminderit. A gjë tekstin po ta dorëzoj. Faleminderit shumë. Që ku kije. Brahim, pak si një koqir i shpijes edhe, po na spjego pak për familjen tone me oda gjithë here, pikurit e manmen, ti oda që keni pasen. Në të kohënë. Po dhe. Në të kohënë, nuk kemi pas oda, po jo su këtë sodit. Po oda. Po oda. Po ju i thuni edhe, ju i thuni soba ndashta. Gjithë, po soba. E soba, oda këto, për të nga njën. Një ajtjan, një rale lujt. Lidhe me qëtë soba të burra, se në konë, qëtë rrishim kret, lahi, muhabete, mahi, bashkave kemi konë. Gjithër bashkë. Po. Deri në qëtë luft të bo, e me konë, mire me konë. Pa ka në shumë mas lukte, tash. Gjithka. Gjithka kanë të ndryshua, dhe ta shtritën dhe dhe kajtë, e mi metë në do të vjetër, nuk përkemi këmë bëmë më betë, e ta shtë i mi metë gati si vetën, se djemë ta shtë i tërën të këta djemë, më konë ta shtë i këtu, pa punë, e gjënë hanështë, a? Po, pa tjetër me punu. E, me punu duhet. Puna o farzë, a? E kuhin ta shtë i. Po vjen një, i pesë, tunë. Po? Këkon herë, pa e dupë. Pa më kom nëjha për Shebrahimin e dupisht e s'hasit, ha? Kom punë më shku, më shku. Shebrahimi durët më vëqë. E vesh më thënë, Më thonë kështë Ebrahimi me po kështë ka një. Burë punëtorë. E, punëtorë. E me tesha dëpëta. Ashtë e hanështë kështë Ebrahimi. Po këtë ishë. Dukja me kamanja. Ashtë kështë, ndashtë ajarës, po këtë këjnë punë. Atër një se hini ma të vetër. Dhe kërë punë. E po do më thonë se E shohë tash unë e njërë nëse tjërë se tjetë qështu, bashkëtëm më të bënë azion. E vërdet. Bashkëtëm nuk duhet me bënë azion. Qashtë, shumë e vërdet, nuk dhije shako. Kështë i ka dhënë vetër? Jo, shumë e vërdet është, shumë e vërdet. Po më thotë njënë gjaku, të brejnë, të më bëndën në dhisha, bëndë në dhisha, të këmë zotë. Të të është këtu. Êshtë që shëtë, është për ka që kënë Zotën të të pasë në veti. Zotit ka kriju? Meta të rajë. Shumë e vërtit. E të e në konë, ma besnika e kanë në konë. Ka pasë besë, kanë më konë ngushë, dishë për dishë ka, kanë pasë besë të shëtëshojë. Jepshin ka shëtëshojë. E të është në sotën, vetëm edhe një. Për atëherë, ka qërë konë, vetëm sërëtorë një bashkinë se ku e ndo se ka ndosh, atë atëherë që të shurëtën se ka ndosh, ku e ndo. Gjithë, ka egzistu ka pak, dishka po jo së kërët stashtë. Së po mjenë mirë me përme angjelozien, po... Tëjtë kanë rru pak. Kanë rru. Tëjtë kanë rru. Po, po. Dhe ta, tash, falimderit në prezencën që je këtu, Shebedre. Unë mas pari të përshëndes. Faleminderit. Ty shumë. Faleminderit. Sepse ja vlerë me të përshëndet ty edhe emisionin juve. Faleminderit shumë. Edhe e përshëndes edhe dhe Zotin e shpisë, Basen Ibrahim, edhe artistin, ka hasi artisti e ri. Kam Gjugjën. Ka gjithë Gjugjën. Edhe gjithë ta burra këtu. Mirë si ke ardhen në hasin e thatë. Faleminderit. Mirë si ke ardhen në hasin e Në knashtësi gjithëherë.
e fortareve. Shumë e vërtet. Hasin e gërbetësarve. Gërbetësarve. Hasin tradi për mikë pritje. Bravo. Sofra gjithmonë vjerur aty e kanë lënë për jashta sofrën vjerën, për me pa miqësia, dashamirët, ulltartë, që këtu ka bukë. Hasin e da në kufini, dhe është zoti tash e mas mës me da. Dhe se vëti, shumë. Shumë bura që kanë kalu në këto treva, kanë kalu e për më shku në Shqipni. Kanë hangër bukë, i kanë strehu, bravo. Kanë qenë të patratun. Bravo. Kjo karakteristika, bravo. Edhe më burëm që jem nga Hasi, bravo. I Pjetër Bogë Donë. Bravo. Jem nga Hasi e atë Shtjepën Gjeqovit, jem nga Hasi i Betë Gjivët, Hasi që më burë në Dervish Sali Ljubishtës. Në Hasin e babës Mustaf, në Hasin e Sheta Herë Ljubishtës, Hasin e Shea Rejzë babës Maksut. Bravo. E të shumë burëve tjerë edhe në Hasin e, do të thamë dishka, të vekili të Hasit, babës Suf në Gjonaj, që i ka dhonë prova, së ku shumë burra, edhe në Hasin e shumë kuvendarve tjerë, pleshnarve, po ma karakteristika se Hasion të kanë dhonë bukën, i jetohet pa bukë dhët, nuk jetohet. Jo, absolut. Edhe na kemi dhonë që kur bojmë bej pashat madhin zëtë dhe pashat bukën, sepse djemë të Hasit janë natë edhe ditë janë me bukë në dorë. Me bukë në dorë, bravo, bravo. Që u pikë tjë emisionit, du t'i përshëndes gjithë djemë të Hasit që janë gërbet, ku do që janë. Bravo, bravo, bravo. Kalarit deri në Gjermania atje që janë bukë pjekësa. Bravo, bravo. Ata tashin që me fillu punës, zoti i ruj djemë të Hasit, ku do që janë. Edhe punën i batë se e kemi lullzu Hasin që i mikonën për armikit shekullor, i mikonën shumë pra pametën, po ja që ja kemi bëhe fantazi Hasin tonë. Se këto në Has edhe bilbilat në artojt qëtë. Këto se kemi pas ata njerëzit cëllët që 100 vjetë. Unë e zdumë të vetë kur që ati falë. Se zdi, unë e zdimë të vetë që ka din ti. Që 100 vjetë kërkoj më liri. Bravo. Paramendu t'i ki qenë edhe te atjetë në Gorë Zhup, në Planej, te Gurë, te Kroni. Oh. Kuj kufi ka pas shumë malë që i ka da shumë nëna. Paramendu t'i gjyshja jo në që unë, se kom bëjt mend, pa thojnë që gjithmonë kërë që unë me nxes ka këshyrë, ka bjesh, ka pashtrigët, a thu që shi kam vlazni. Në planet Hasit. E shumë mollë, shumë motra, shumë bia që i ka nda po finish, i ka nda vlazni në veti, besa ka nda, edhe thmin me ka nda, me ka këshyrë. Bërë pikësh nga bala shejt, ka qenë kjo tragedi që i për, ata janë shumë familje mija. Hasit është i darë për gjysë. Në më thonë, me Hasin, e kemi na një tradi me Hasin që është tash Shqipni, sepse shpesh herë për ju thamë dhe djeve nga Shqipëria dhe jeme tonë. Mosëm thuj, unë jem nga Shqipëria, nga Kosova, thuj, jem nga Shkodra, jem nga Prishtina, jem nga Prishtina, jem nga Prizreni, nga Tetova, edhe kisha pasif, mosu njën nga Shqipëria, tu njën nga Truma, bre vla, tu njën pi Krume, njën pi Tironi, njën nga Kosh, njën nga Vlora, njën nga dhe, mosu më thuj, unë jem i Shqipnis, e për njështë i Kosovës. Bra. Kjo se këmë thonë, unë jem nga Greqia, ti e ka Shqipëria. E ku dollëm tim, sepse kemi emocione. Një të foj. Ti në zhvashdo. Vetje ka bot vetën. Bo, shumë e. Unë jam që shumë por në kërbet. Ku je? Jam pikrish në Berlin. Berlin, a? Në Berlin janë 400 familje nga Hasi. 400 familje? Atje është Hasi i vogër në Berlin. Përshëndetje, burë, përshëndesëm shumë gjithë shokë të mi. Edhe njën kanë qenë atë disa arsimtarë, por për mësmi mbetën bërgjë aty në burëve cëllët nga kanë pritën. Nga kanë pritë kërë kemi shku vitet të 90-a, ishala nuk i harrajve du t'i përmeni për gjithë. Ishala. Gjithë. I pari që i ka prit njerëzit të refo gjatë
nga deda i hasit i sofle ziri, rahmeti pas shpirti. Ka qenë sylla nga fshati Gjonaj. I bish vorfaj, sa do gjall, i rojmë shnet, nga fshati Prenep, më është për nashec. I sof ram Gjonaj nga fshati Kujosh, a i sa do gjall, edhe ati i rojmë shnet. Kujosh, po. I sen fëtaj nga Romaja. Bravo shë, bravo shë. Nësë gotë ka dalë. E shumë tjerë që në kanë pritën, në refoqat, në kanë strehu, në kanë ndihmu, me shumë, me shumë, me shumë, me gjitha të poqin që kanë pasën, edhe se për para nuk ka pasën kësi pasën që i konë të trasë e rikore, por ata në kanë sjellë nga gërbeti në hasin e ka. E thatë. Sepse s'kishum ujë me pije. Besoni që na kemi pi ujë nga burimet bonarë që i kanë sjellë të që i Baca Brahim e tim. E djemë të hasit sot e kanë lullëzu hasit. E kanë lullëzu. E kanë lullëzu hasit. Bravo, bravo, Allah lëku. Me gjithë të tërtesa, me gjithë të shtëpi, me gjithë kona. Por një karakteristikë është në has që hala ka ne përpara sobëve burëve, këmi thonë, oda e miqve. Oda miqve, po. Oda miqve, oda miqve. Oda miqve gjithmonë ka qenë has e hapne. Dyrë, qëllë kanë qenën. Sofra e vjerur aty sepse në sofrë qitët buka, buka edhe krypa. Edhe krypa në has kjo kon tradi, po dhe në has tradi, është edhe vesha karakteristike. Karakteristike. Ti pik vesha i lire. Apo? Mbore po përbes. Bravo. Tipik është vesha e ilire. Po hasi Shqipëris me hasin e Kosovës pak se ndosht ave e kanë bo pak anadolë që sepse i kishon 500 vjetë ata këtu në si. Kisë vëlla si kam qëtë. Ne pi bëjnë me shtu është për vëlla qatë tam për paralin në këme. Sepse më ka fali madhi, më ka fali madhi zatë shqiptarë dhe më dhe shqipe lutë i zotë madhi në zatë. Se i madhi zatë në ka fali shqipë. Edhe pikrisht, dërvish Salim Bibish dhe thëtë unë vetëm Shqip në përmjes betë e gjithë, betët të veta, qeshtës hynore, e ka lutë modhe në zëtë. A na shpego që të fjallën betë, për shikus tonë, për gjeneral. Betët dhe më thonë ilahit shpirtërore të qeshtës shpirtërore të betë e gjithë, hynia e të modhe të zëtë, që ju ka dhonën, sepse ka qenë besimtar, gjithë këta burra, gjithë këta babala ka qenë besimtar të modhe të zëtë, pikërisht, edhe e ka lutë Zotin Shqip, sepse atyre nuk ka lita si gjo. Se da se kishëm kofini as Turqin, as Arabin. Sepse jemi as Arab, as Turqin, jo, jemi Shqiptara dhe falë të madhe të zëtë, që nga ka beku më këtë gjo, atë me këtë komë. Shumë e vërtet. E kuptan? Shumë e vërtet. E pa tjera. Gjithë këta bura, që i kanë qenën besimtar të madhe të zëtë, të qenështës hynore nga zemra dhe shpirti, kër e kanë lutë modhin Zot, njerëzit e kanë gjetën shërimin shpirtëror. E gupta? Shumë. To më të preje që gjakë edhe e kanë bon. Por, besimi shpirtëror i atyne burëve, që sot më burë në qimë me tarikat, po të thamë dishka neve, po të bojmë be, pasha bukën, e të modhin Zot e babalartë, në hasë e kanë falë gjakë. Apo? Po, përstu. Bravo. Pse? Qeshtja ju nërë onë shumë e madhe. Qeshtja ju nërë onë shpirtë. Zavan. Tri gjona që... Këto tri gjona jenë pasha Zotën, pasha Bukën edhe Babalartë, këto në hasë të falit qatë. Bravo. A ta një hukë. Kjo karakteristikë. Karakteristikë edhe qatë. Kam pak emocione, por... Jo, jo të lutëm. Jo të lutëm. Me farë një dytë të fjallë. E, sot haqia mu që i më thirë, haqia bënë shumë mija, sepse gërbeti më ka bënë pak dë vetën, fiki migja, migja jemë, fiki marë basë e i mi bënë hamare, hamare. Përshmi të balit po, kemi jarru dhe që shrijet në sopë të borëve, në sopë të migjve. Sopë migjës ka pasë marë basë gratë me i, mi ki gjyshja, mi në folë migjve, mi ki gjyshja,
me ju folë mizve, me në ruë, edhe në sobë burve, jo për që kanë pasë në i gjelozije di shka, po ka qenë respekti, se kemi pasë tradimër, pas kemi pasë zakon. Kemi pasë zakon, kemi pasë zakon. Ne si jemi turqë arab, po kemi traditën tonë shqiptare. A i qitë mikit kafe, a i qitë mikit një gotë raki, se e kemë, mos ta mohojmë se këtë më kemi. Pse, nuk e ka qitë për menët mëllë, po ja ka qitë për burni, për mikë pritje, edhe me menderu mikën. Menderu. Mikën menderuat, mikën është mikës është talë mikën menderuat. Menderu shumë e vërtit. Respekt t'yn edhe tradita jonë, dharë zotë i shovë ata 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 jarëbit qofshin të malkun për jetë e matë ata që në kanë shkuat, ata kishin, pse këta po të borë në për soba, shka po boni këtu? Jo, dhe një farë mirë si, sobët miqët të kullët, jenë konë shkollë për popullin, për kombin, jenë silë njerës të meqëm, jenë silë njerës të dishëm, jenë njerës të shkollum, jenë silën edhe, imi të bu, edhe imi mësue. Jo vëzhë me najtë? Po, imi të bu dhe imi mësue. Jenë bo, jenë da shumë pleshni, jenë da shumë, vash zotë i shola mështë kemi kur probleme gjakë dhe dhe gjauna komptare në zhvillu atë? Tjetër që po, pa tjetër që po. Ne kemi në gjona i të hasit kur ka kalua i zboletini i sabeki që i këndon ta. Më kisha qepë që jatë kur shkur në përvilluar pëse në konale në gjona i. A i ka qëndru më shumë burra atë, ka qëndru të rejtë zëberi në gjona i, të familje totaj. E shumë burra që jenë, shumë burra që jenë taku, edhe aty edhe e kanë po Isabekin, edhe e kanë shku për mas i sot historia nuk ka shku, për fakt keq, ka pas edhe gjinë të hasit që i kanë shku për mas për në Vlorë, i kanë morë shumë gval në has që i kanë shku për Vlorë, se ma shku pikëtumajt e në Vlorë, dhe i kënë Vlorë e ma shku. Ma që janë me kanë i korim pas që janë atë drangu edhe i s'kishtjenru. E guptëm, kanë morë, atë shumë kanë gatu bukë që im kanë tregu mu tisa. Disa njës që kanë muar më veti se Vlora, Bukolat, dhe kufime me grejtën, jo me grejtën, më kufime me qamrin, për qamët vaj me detë për ne që i kemi qamët atje. Qamët edhe ne kemi pas një fatë. Mirë se kjarë dhe në janë hasë. Faleminderit. Këtu në i thumë, për thamë pak halë këtë nërë që, këtu baso dera qelë, këtu është dera hapër, këtu del lukja, këtu del malësorja, bërëm jenë burët e sjenë këtë njënë sopë burëve, edhe hanë bukë, edhe të përcelë, edhe të rënë shnetë. Gjyshe tona, edhe këta burëa të rënë shnetë, edhe pa bukë nuk të lojnë. Falemdet, ishala isha. Pa bukë së lojnë hasë. Ishala vinë burëa. Dhe është të ndijëm, ka burëa në Gjokëm, ka burëa në Drenicë, ka në Lapë, ka në Gullakë, ka në Rafë Dugazinit, ka në hasë. Pse e thamë këto? Unë e gjithë morë në këtë shkoj edhe në prekazë, edhe kuj kanë vizitu djemë të ri, ata që ju bonë, korban të tokës to në arbrore, këta ka qenë burra edhe këta djemë që jenë sot gjallë të ushtri që torë të latishtë në kejmë dore. Shumë vërtit. Unë pihasit thotë, edhe do të andjusë të madhin zotë, që këta djemë cëtë janë, pa drejtësisht në hakë, sepse kërë i kam pa, që i djemë të tërë ne kanë përzije me kriminel serboslav, cëllë kanë bo masakra, që i betëm holokausi gjerman, edhe kanë dohë për të na. Pa fi një jëra i shnetë që sa ma shpet që të këthejen në këtune. Bravo, sa ma shpet, presidenti të thosë që Katri Veseli në Sejmë Haradinë, Jakub Krasnishit. Një mëmë një pak. Recep Selimit, Pjetër Kisi Gucatit, Pjetër Shalës. Ma i shumë të fort, se përja vja besën që në Kosovë kemi mjë pritë shumë shpejtë. Dhashtë zëti. Dhashtë i madhi zëtë, edhe e livdu në ushtëria si jonë shmejnëtare. Po një karakteristikën hasë se këtu kanë kalu shumë burra në krye me Adem Jasharin,
Zahir Pajazitin, Femila Dropcin, Hashim Kasin e Kadrin, e Nesimin e qëtë kanë kalu në përhasin e fatë, kanë kalu në përëmbjeshkën e pashtrigit, atje të ku i thomë në baba pashtrigit, ku i karu i ti madhi zëtë, ku kanë kalu atje në... Lumë goja, unë të tomë, Zotri Sheh, së pëtëm Zotri Sheh. Ja, brejme, Sheh Bedri, Zotri Dijon, ja, Dijon. Na veç këmi po, herat po mdo këta. Unë të njëth i bukon, më t'i po, Dijon, unë kam sena t'i e shumë i ri. Ani. Falimderit shumë, ato sofra që i përmene ti tradit, u sot më rrim para syve, para 40 vjetë kër ishëm has, Damjane, Njone, Peqallak, të mështi nëmrej, Mazdreke, nërsi e modhe, edhe Zotri është përblevë për gjithë. Ata që e dojnë kafshatën e gujes, e kanë do edhe dojnë prapë. Dalmi pak një karakteristika po veçanti është te ilahit, te veshja për mene ti pak a shumë, te ilahit, karakteristike ilahive është në trevat e juja, shka unë i qmoj shumë edhe i vlerësoj shumë. A ki mundësi pak më nëjë spjegu më në detaje ilahit, kuptimin, me temsil, me dishka ato jenë përdur ato në të kona? Po, përdit. Ilahit në trevet tona... A da i dhe gjithë cigare në? Ilahit... A të lasjes atë vijen? Jo. Ilahit në trevet tona jenë kënduhe, pikrisht që i kanë dhonë shpirt njerëzimit. Po? Ilahit e kanë hek frikën nga njerëzimi. Po? Ilahit e kanë shtu besimin të i madhi Zotë. Sepse betet gjithmonë e përmend i madhi Zotë, kur e këtu ilahit. Ilahit janë kënduë e kanë frimsu shpirtin. Ilahit kur e këndu edhe një person ose një burë ma i moshun ose nanët tona ose gratë tona ose pjetë tona, kur e këtu ilahit, kur e këtu betet, e ka një vetën më të fortë. Më të fortë. Po pikë gjithmonë karakteristikë të besimit e i madhe i Zotë. Shumë e vërtetë, ha? Edhe jam shumë i lumë të shqiatojnë këndun në gjuhën Shqipe, që njerëzimi i ka kuptu betet, se betet njën lutje të i madhe i Zotë, të Perëndia i kofë shumë falë. A kanë edhe një kuptim me temsil këtu? Ilahi, shka të e di që kombi ju në përkohënat ndryshmet të... Pikrish të dalim, Marjana. Urno. Tani, ju e dini se ne kemi qenë poshtum edhe nga otomanët, po. Edhe nga slavët që i djeri tash, por një karakteristike ilahi dhe është se ne gjithmonë lufta për drejtësi. Na gjithmonë kemi luftë për drejtësi. Për drejtësi. E ilahit qysën nga koha e lashtë e dervishve. Edhe mehibve, se në gjuhën arabë është mehib, dervishën në persishtën e vjetër. Por, besimtar të ehlibetit, të rrugës ehlibetit, ata dervishë cëllë t'jenë shkep në Balkanë, pikrisht e kanë gjithë pacën edhe besimin këto në Balkan të kombyjën, të popolata jonë. Se popolatë shumë e vujtën, por besnike. Edhe dervisht e kanë përhap tarikatin këto edhe të rrugës e dibetit si misionar Sari Saltik Boba sot që është kryqëshata botërore në Tiranë, misionartë, po bektashi, edhe tyrbet e bektashi një në gjdo kun, edhe të gjitha tarikatëve që kanë arritu para otomanëve. Jam shumë i bindën, që në hasë edhe në Balkan këtu, kanë mri para otomanëve. Po, përbes. Po ata, kur erdhen, i shkatrun teqet, i shkatrun ato, edhe i bonë si mas modelit otomanë, që mi thonë atyni që ne e kemi prunë këto, për kjo nuk është e vërtet.
Edhe jam shumë i lutur që jam bërë tashi, sepse i takojmë pak edhe besimit kur në penë të artë shqiptarit vlazët Frashrit. Abdyl Frashrit, edhe duhet të ceki diçka pikrisht apet lidhën nga Berlinin, nga asjonët e Berlinit. Edhe gjithë shqiptarët që i ngjash shumë, që i përshëndes shumë. Faleminderit, përshëndesim edhe ne. Ditë, kur bon pavarësia e Kosovës, unë jëmë dorë nga turma, edhe kom shku të dera e Otto Bismarckit, ku delegacioni shqiptar, ku nuk e kanë lënë me hije. Mrena. Mrena, po ku jenë ullin aty, në krye me Abdyl Frashrit. Që jenë ullë shumë burra që nuk e kanë lënën, edhe ja kom kru në kongën aty, cilën, si vete, cilën? Se tash peksi nuk po mre, pa ja kom kru në kongën, i kom thonën që o burri shqiptaris, po, o penda artë e jonë e shpirtit, sot jam këtu për me të quhe amanetin e vend se Kosova sot do është e pambarme. E kënu, ha? Ja, ja kom kënu për besë. A, për pa, këtë më në kënu? Ja, për në pëmoj për besë, për besë, pak, për besë, pak, pak. Pa i përgatit. Jo, për dhe është një ilahitët. Një ilahitët në i knoni, po anë edhe tomë. Po, unë një ilahitët e knoj, që e knoj në dasma e gjdo kun, në betë e gjirë të hasit. Anë. Në beshtë anë i lëbishtës, pa bashkë më këta djemë, që po, më një mu pak. Më një mu pak. Po, po, tash, tash me këta djemë. A që kënej, kënej, ati kënej, ati. Jo, anë. Në has janë dy karakteristikat e kongës. Hadë. Është konga ilahia e Dervish Salihit edhe konga shkapi thot Dema Kadris o kënur has. Oh. Edhe autor është Hasion, një kongator shumë i mirë që ka zjarë e Gjelici, o konë autor i kësoj konga. I cilë i shkapi thot Dema Kadris? Po, shkapi thot Dema Kadris. Që e kom njoftë shumë mirë Are Gjelici. Are Gjelici. Qashtu. I Gorëzhupit Hasin. Është autor i kësaj konga dhe e ka kënuve. E pra, këntar, kuptane kush është autor, autor i kongës shkapje dhe Dema Kadris. Është rapsodin nga Hasi, Arret, jo, Kardeka. Kardeka, njës posë. Një burë, një melos shumë të kënëshë me ka posë. Shumë të kënëshë me ka posë. E kemë njofta. E kemë njofta. E kemë njofta. Pikrisht në sobën tonë, në odën miqët tonë, te baba Reshit se ka pas edhe jaran, e ka pas jaran, edhe ka knu, edhe e kom një me vesht e mi, kër e ka knu, shkap i thot, Dema Kadris. Që sa të knuhot, dy karakteristike nga Hasi, që e knojnë 7 ditë ymen këtë dion, edhe shkap i thot, Dema Kadris, jenë nga Hasi, rrëdhin, të dykon, që i ndas ma ku të knuhet. Edhe jenë premia të kom. Pa premia, që në budesin kërë. Që e kdojnë drije, pa kanë temel. Edhe flasin shumë. Po, kur të Dervish Saliu i njerë, më si për kumëll, më një brosh. Që s'ka rosh, dhe mund, që aty i ka thonë dikur që më si po menën ti me hyp, shka nuk ka, më s'lip. Pa jo, dhe. Po, hec për tuke. Po, hej Dervish, ka e do. He pa në kumëll, dhe ja, rosh, nga ti nuk ka. Kur i ka knu bashkër o daldisën, që së në kanë morë shumë vesh, i kanë thonë njerëzit, hej Dervish, shka je daldis më këto fjallë që bifurë Alice. Oh. Po, kore kanë kuptu, ka thonë, a mos je nuk këta Alice. Këto e li bërë që tash? A mos je nuk këta Alice. Po. Nuk këta Alice, shka dhe më honë kja? Alia shahi merdan, radiallahu anë ho. Ashtë i dashti Muhammed Mustafas, i rrugës e Ehli Betit, që na jemi në Ehli Betit. Pesë që Ehli Betit, edhe i kanë thonë Betegjiut, Vekilit, Hasit, Betegji Hasit dhe Vekili i Hasit, i kanë thonë, a më këto fjallë që pifolë Halis. Shehe Bedre, po të përqeni misioni? Shumë. Edhe jam shumë i lundë sot që jam këto. Po, sepse mu dha, se kitë më abetë dhe kom pas mu pak edhe me. Onë kom mëri kërë konë, i thëshin baba Aslan, Dervish Aslani, Shre Aslani, edhe pak kom pas. E kom pasë një kitë lafë, kitë më abete që kom po pyti unë, ja që i sot jeqova amareti në vend babë sasaj, që e ka qenë miri Dervish Salihit, edhe jenë shumë sot i përshëndes gjithë e vlapë Dervish Salihit. Edhe ne i përshëndes. Shë e lirë gjithë në lukisht Hasit. Edhe ne i përshëndes me gjithë.
Ramadan, ajde që konë, edhe të njëna më ropa, edhe të një ilahi, po të më në thonë dishka, edhe të Ibrahim, për fund. Ka dy vjetë të në Prishtinë, të ndajnë komë. Po mërë një instrumentet janë? Një hoqë, sa për njëjtë një 30 metë e ka të redhë në ka po, e ka disë se më i Prishtinë që më ka orë të ftyrë, A ti nuk e këtu mujtë, jo, i ka e ti jam i hasit. Në hetha ka borrat mirë, pa ka në Gjakova në kërësi shtet nuk ka. Shumë njës kanë thonë dhe thujnë, Zotit e pja hakin. E shumë, lashti modhe i Zotit i shola. Lashti modhe i Zotit i shola, thujnë plest i mimu shmen për do gjanë. Nësë në shtu në Beligradë, e marë dorë. Ha, pra. Ma, s'kemi në vojtë, po më shku në të jam. Zotë, pra. Bravo. Ha? A gjithë gjithë? Ishala, vinë veti. Me kom, me vlo, po bashkëpunoni. A ka kohë që mirëni, sa kohë që mirëni? Na mirëm që 20 bitet, pëj pas luftës. Pëj pas luftës. Na e album në dishka tekstet, kush jam shkru në kush? Tekstet, i shkruj, disa tekstet shkruj vetë. Disa në shkruun Isa Boqani i Shqipëris. I Shqipëris. Edhe albume, dishka festivale? Kemi festivale, kemi ma pjesë, disa festivale, Malisheu, Bram Tur, Njonet Hasit. Edhe jemi të në registru në Palatën e Kulturës Shqipëria dhe Vajzhinit. Përshëndes këpërën Goshen me djallë vetë. Djallë i kusha? Djallë i... Edenis Gashe. Qashtë. E kom dirë respektin, i du shumë i përshëndet ka zemra. E shola... Edhe Ramadonin vlavin tërë? Ramadonin është i mirë, aqë që se kom rranë. A? është i mirë, aqë që se kom rranë. Dhe di, sot dhe ke i mirë. Dhe di. Na me përparimin dhe me dënisin, që kjo është 4 herë, 5 herë, ta e nga kumëroni, po e shola dhe është zotë i bëjë muzik të Ishala kini punë. Edhe nëse jatë moni përshëndes. Unë përduhë dhe njerë të falenderoj Bajram Aslanaj, i cili në mundësëm të realizojme misionet tona me kompaninë e ti Balkan Food, i cili gjindet në Gjermani, Austri, Zvicër, gjdo kun, sjell produktet të vendlingjes ushqimore në përëndim, sjell aromën në ty në falimderit Bajram shumë, është dashamiri folklorit, di kontribut shumë i madhë, edhe qashtës komtari familjes nga pozhari i Deçanit. Falemderit Bajram shumë. Për fund, shka po në thoni edhe një ilahi me në knu Shehe Bedri. Për fund dhe shtë mbit, se dhe lëmë në kërbet. Hajde këto, hajde. Desha dhe një herë, ti uroj edhe ti bekoj gjithë shqiptarët ku do që janë kombitim u do që përnojnë, mos haroni se vendin këto e kemi. Qofshit Bekun, ku do që vini, o mos haroni se Kosova tani është e lirë edhe neve në apretë qdo kumë. Ishallaj në rekomen zhak të i pari. A ti e të ishallaj dhe ti mali i zëtë. Yeah.
Oh, Allah.
Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Shija e mirë. Është po ashtunduese sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila ti vez krejt receptorët. Të rënqedh trupin dhe të vjen pashqysh. Udhëhequr nga ndjenjat forta, trasohen rrugët që bin magji. Takon veten me secilën prej karaktereve që të shoqënon në qetësi. Djosh të mendosh për ryllshën dritës. Ngjan vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuari pyet. Në ujkun që përndjek kësul kuqën që ngjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije e pa rezistueshme. Vipa Chips.
Thank you.
Yeah.
qanë shkoj, me një tjedinjen, o dhe ta kojnë. Me on in your beauty.
Corey.
Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dyerdhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.